Hello, hello, hello. Përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët te kjo video e ku sot që do të bëjmë, do thoni ju. Ja, që do të bëjmë? Pak ramat mat mat për Rebirth. Do të heqim gjithë brainrotat tek baza, këto super brainrota, që të shkojmë dhe t'i prezentojmë. Ja, kjo është baza e Relit që do ka 2 orë me u fut. Nuk ka këto, ka edhe super gjëra tjera dhe shikojni bazën. Kemi këtë, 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 këtë lasisin që është i rrallë, kush do trade, çoj friend request, foli zotë 93735 ose emri Gëzëlendi 10. Nëse doni trade, aty mund më çoni friend request edhe të më shkruani në chat, chatin e Robloxit. Ok, Reli ka një fuse ready dhe po e hap. Hape, o. Vulturino Skeletoni. Fix fare. Hajde tani merri brainrotat e mi. Këto janë në katin e parë, si që shikoni. Dhe të shikojmë mirë mirë në katin e dytë. Që kemi? Mariachi Corazoni, që është super rare ky, është me zjarr dhe gold. Kemi dhe një Los Combinasion, kemi dhe një Grapis Medusi, një 6-7 Rainbow, një 6-7 Gold, 6-7 Gold, ky autobusi që edhe ky është rare, kemi dhe Los Job Job Stick 12 milion për sekond, kemi dhe Los Combo 135 milion për sekond, Los Mobilos 110 milion për sekond. Këto tre Los Mobilosat i kemi marrë për update, edhe këtë Los Combinasion Karake Los Lucky Blocks. Dhe kjo është base 2 normal kemi, të na hapet dhe një slot tjetër aty, një hapësirë më e madhe do na hapet. Jo, pas kemi lërë elin këture. Ec për kalo. Kalo, mër, kalo. Okej, merë lo 6-7-in ti. Prit, ndryshojmë trup që ta marrë më shpejt këtë. Kush? Kush? Apo don kush? Apo don kush? Mi gjagush, mi gjagush. Porosia me 5 kilan rrush. Kush? Kush? Apo don kush? Kush e ka ngju këtë këngë? Bravo. S'kemi që me ju thënë. Dhe presim sa ti marrë Reli gjitha këto dhe pastaj neve jemi tek Rebirthi. Edhe pak e plotësokam indeksin. Jemi në Rebirthin e 14 dhe desha me blej avatar sepse ky më shpif. Kam këtu 95 Robuxa që du të blej një avatar. Tu i grumbullu avash, avash. Mirë, mirë. Rri aty. Kush? Kush? Apo don kush? Hajde se bëj shaka se e erë edhe të prot. Kuptoni sa trilion keti, Orel? Reli ka 70, edhe ky e boka rebirthin shpejt, po. Nuk ka Struzzo Turbo Katoro Mila. Kjo gjë keqe që nuk ka Treno Struzzo. Dhe është e vështirë, është e vështirë, e di, e di, e di. Kemi dhe 6-7, 6-7, Rainbow. Si radje Taliban Tarantulës. Ajo, 6-7 ire, 6-7, 67, qi? 67 i ra dhe atit. Për çmim kështu, jo për gjë tjetër. Unë po t'ja brainrotat më të fort meri, ti brainrotat më dobët meri me atë cc tjetër, a mirë? Të zbresim edhe këtë Los Mobilosin poshtë, që ta marrë Reli, ta vejmë këtu. Kush, kush, apo don kush? Hajde, qa me marrë tjetër, qa me marrë, marrim këto sipër. Okej, do iki fuse edhe pastaj do bëjnë rare këto Los Mobilosat për vete. I kam kompletu 5. Ikra ti ani. I kam kompletu 5 për vete, thoni qa doni ju. Shkojmë sipër, ta marrim dhe Los Mobilos 5, Los Mobilos kemi, kështu që këto do bëhen të rrallë kur t'i Witch Fuse për 2 ditë, këto do bëhen rare. Shi, shi, shi. Unë do të gjuke baza këtit. I këtire merë brinotat. Hajde ta bëjmë place këtu. Kemi gjagush. Marrë me një Los Mobilis tjetër ta qëmë poshtë. Nice, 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 nice. Kur fusim super brinota bje Vulturino. Ky Los Mobilos e di si më ka ra. Tu fut Tortugini. E tu fut La Vaca, tu fut Vulturino e këto. Kështu ka ra. Ta të qëmë poshtë këtë Los Mobilis. Mirë, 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 mirë. A ke më vend ti? Edhe një ke për shko. Nuk ke më. Ke edhe një tjetër. Hajde, vile edhe një... Mirë, mirë, vile edhe një dil. Okej, tani... Qa me bo ne, do bëjmë parkour ose do nalojmë videon sa të futet reli me akauntit tjetër, shkojmë. Imagjino e mos kem pak ramat, mat, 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 mat. Iku videoja, o shok. Na iku videoja. Sa gjynof, sa gjynof. Bukur kjo besi Halloweenit se pa ca komente ke shortsat i gre. Se kjo është në Steal a Brainrot Modded. Qepe gojën, kalamo, qepe gojën. E mos komento pa lidhje. Shife, më të vërtet se kjo s'ka o kalamo. Ku ka më të vërtet se kjo re? është në Steal a Brainrot Modded. Tani, po ta dini ju, base skinin po ta shtyp këtu, mikën kjo, për vuna normal, iku besi. Kështu që ju e dini që unë nuk kam si me bo besin tjetër, sepse duen shumë gjëra dhe do e maj kështu gjithë jetën. Qa me bë? Do e maj kështu gjithë jetën. Jemi të vetmuar këtu nuk është as ky për me bo pak muhabet dhe je. Okej, jemi me akauntin tjetër. Pot hotspot 16 për sekund dhe a ka pak ramat këtu? Këto duhet t'i marrë këto la kukaraxhat se besoj se mund dalin ndonjë fuse tjetër apo ja. Apo jo. Se më mirë s'po marrë gjë. Ky dvi, ky që do 2 orë më u fut në lojë mër. Shut the fuck. Ja, bezi tjetër për ato që thoni të marum. Kush është i marum këtu, e? Kush është i marum? Nuk janë vetëm kaq. Se po t'ishin vetëm kaq. Ta dishit ju po. Ti marrim këto vulturina dhe të bëjmë një fuse gjigant. Ky mund t'jetë fuse i parafundit që neve do të bëjmë, por rëndësi ka ideja. Që? Po si kur ta bësh rebirth ti edhe ti ke fuse? Jo, re. I po. Ta lem ta bëjmë më mirë pastaj. Apo do e bëj një fuse me brainrotat fort. Ky do djor të futet, po je. E, shikoni këtu, jam të pa videon e Kaiokenit, që shpesh e keni pa që shkru në chat. Bosi ka bo video tu hap Lucky Blocka dhe tu i dho fansave Los Combinacion edhe Soksokolla. Kjo nuk ka shanse tjetë e vërtet. Futet bosi me akauntet e veta e merr e Soksokollën edhe ato gjërat e tjera, se aq sa ka ky as nuk do e vini re ju. Apo jo. Nëse kam drejt, shkruni poshtë ke komentet, a kam drejt apo nuk kam. E ti ka e ke në qofë se po e sheh këtë video, mos ma shtro mo mër burr. Shko ti Viller. Vilmer. Ky e do kështu. Ville. Ja. I iku. Se disha. Rëndësi ka që këtë e vjedhi. Ashtë mashtrustar, mër burr, ashtë mashtrustar. Qofse nuk kam drejt, më fal, po s'kisha drejt. I thash, unë isha live, unë. I thash, o Kaioken, ma jepi brainrot, futet tipi edhe thot mere duldulin 300k për sekond. 350. Që do? E që ka? Okej. Po ti ke gjithë këtë Los Mobilos këtu. Yhy, nxia jetën. Që do? A the mere. Shife, shife, shi që bë. Shi, shi, ta ka pjerë me vendus. Ka u të shku mër burr. Të bosha me meduz, po se kapi. Ka u të shku. Prit e sa vjen e ka në bazë, na ka shku 12 minuta videoja vetëm tu marrë brainrotat. Mos ta kemi pak ramatin. Qa do? Jo. E mori shyqyr brainrotit e funit. Brainrotin e funit. Pas ka dy vene. Okej, ky është brainroti i funit që është tu marrë. Dil nga loja. Okej, ju është baza full këtit, kështu që të futet me akauntin tjetër dhe t'i marrë këtë të fundit. Shkojmë. Shife, full lucky block. No way. Ala i ki brainrotat. Qa po thot? Hajde t'i marrim këto lucky blockat dhe t'i hapim si për herë. What? Kush e dite që këtu mund të kishte lucky block? Kur futesh me 5 account nga çdo account me një server privat? Qa të bësh? Ti marrim edhe këto tre. Shko me në i brainroti po kishe ko. Y 7.3 Frank Lino. Okej, ta marrim edhe të fundit. Mos i hapre, se të provojmë fatin vetë. Mi gjagush, mi gjagush, vjen policia me 5 kila në rrush. Kush? Kush? Apo don kush? Hajde. Hajde. 1, 2, 3. Sammy, please give me a Remy, Remy Spider-Man. Ik se do të gjuj. Open, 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 hajde shpejt, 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 shpejt. E Los Orcalitos. Ok. Los admin lucky blocks që të bi, që të bi, që të bi. Hajde një 6, 7, A. Sell, s'ka lidhje. Open. Hajde që të bi këtu. Dhe një Carlinho. Hajde open, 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 open. Los Tortus. Nice. Shi. A të thash merr brainrotat, a të thash. Ky me vërtet nuk e di se qa bën o shok. Shi. Ok, kaq ishte për këtë video si gjejmë programat matematikë, shpresoj të ketë pëlqyer like dhe subscribe dhe shihemi videon e radhës. Bye bye.